Epoka e re. Feja e besytnive në kohët moderne. Vitet 60 qenë një pikë kthese për shoqëritë perëndimore. Pasojat rënuese të dy luftrave botërore, bombat atomike që u lëshuan mbi Japoni edhe një sër ngjarjesh, si lufta e Vietnamit, ngjallën një reagim të madh nga rinia amerikane kundër rendit në fuqi. Edhe në vendet europiane gjendja ishte e tillë. Të rinjt ju kundërvun rendeve ekzistuese dhe u përfshin në lëvizje të shturura me dëshirën e shpallur për të rebeluar, apo për të tërhequr vëmendjen. Sjellja e ulët edhe besimet e shturura u përhapën dit pas dite. Të rinjë që kundërvieshin luftës, nisën një lëvizje që do të linte gjurmët e saj në vitet 60. Ky ishte fillimi i kulturës hipi. Dukej sikur bota ishte plot me të rinjë të gatshëm të mbulonin mbar botën me lule, veç për hir të paqes. Ata besonin se rruga që të çonte përpara mbështetej te natyrshmëria dhe te liria. Në vërtet filozofia e tyre e shturur u kthye në burim zvetnimi. E këta njerëz nuk njihnin kufi dhe shpesh e kalonin gjithë ditën në vallëzime, në konsumim të alkoolit e të drogës. Ato jo vetëm që nuk i sollën asnjë dobi paqes në botë, por u kthyen pas në histori si përkrahës të të njëjtës lëvizje intelektuale të pamoralshme që njerëzimi nuk do ta pranonte kurrë. Në këtë kohë, një masë e madhe e rinis në perëndim, bashkë me një numër intelektualesh, braktisën besimet e vjetra të krishtera në ndikimin e kësaj kulture të pamoralshme. Shumë prej tyre u vun në kërkim të një mënyre tjetër jetese. Disa bën gabimin e madh, duke zgjedhur ateizmin, edhe krijuan një front kundër fesë e mësimeve të saj. Kjo prirje e shtrëmbur u drejtua nga disa qarqe të caktuara e të veçanta. Teksti i këngës Imagine të John Lennonit, ish solisti grupit Beatles, i vlerësuar si grupi muzikor më popullor i gjitha kohrave, është një shembull tipik i kësaj prirje. Përmes fjalëve të këngës, John Lennon fton njerëzit në një botë ku feja dhe besimi në Zot nuk ekziston. Grupet e popit patën ndikim të madh në kulturën shoqërore të viteve 60. Dihet mirë se tekstet fuqishme këngësh me ndikim të madh u japin formë mendimeve të njerëzve. Veprimtaria, mënyra e veshjes apo ideologjia e një grupi popi shpesh kanë qenë nxitës për formimin e mendimit të mjaft shoqërive. Në krye të këtyre grupeve qëndron grupi Beatles. Kur George Harrison, pjesëtar i grupit Beatles, shpalli se ishte konvertuar në fen hindu, miliona adhurues të grupit treguan një interes të thellë për të. Për këtë arsye, melodit, veshja dhe veprimet që i përkisnin feve të lindjes së largët ngjallën interes të madh te rinia hipi e viteve 60-70. Krahas sektorit të argëtimit, shumë njerëz të famshëm nga vende të ndryshme të shoqërisë perëndimore pranuan kulturën e lindjes së largët edhe nxitën për hapjen e kësaj kulture të rinie. Në vitet e mëvonshme, kjo kulturë do të ndërthurej me besime të ndryshme besytnore edhe një fe e re e pazakont do të linte. Lëvizja epoka e re. Thank you.
lindja e lëvizjes e epoka e re. Kultura hippie që u bë popullore gjatë viteve 60 dhe 70, si dhe fetë e lindjes e largët, të përqafuara nga shoqëria perëndimore po në atë kohë, nuk e humbën asnjëherë ndikimin e tyre në shoqëri. Thelbi i kësaj kulture u vesh me një emër të ri, epoka e re, apo New Age. Kjo lëvizje e zvetnuar shkriu fetë e lindjes e largët me besimet besytnore që përjashtonin besimin të Zotit. Qëllimi përfundimtar i kësaj lëvizje ishte ta çliron shoqërinë nga të gjitha fetë e lindura prej zbulesës hyjnore. Piknisja e kësaj lëvizje ishin shoqëritë teozofike, të ngritura fillimisht në Amerikë e pasaj në Evropë, që kishin si qëllim të çonin kulturën e lindjes e largët në perëndim. Shoqëria e parë teozofike që krijuar më 1875 në New York nga Elena Petrovna Blavatsky edhe kolonel Henry Steele Olcott. Admirues të flak të feve të lindjes së largët, sidomos të hinduizmit edhe të budizmit. Blavatsky ishte shumë e lidhur me mësimet e fshehta, besimet që mëtonin të kontaktonin me shpirtrat, magjin, misticizmin edhe ritualet besytnore të feve të lindjes së largët, të cilat e nxitën atë të vizitonte vendet e tilla si India, Tibeti, Kina dhe Japonia. Në mësimet e Blavatskit, nuk ekzistonte besimi në perëndi. Sipas saj, njeriu është i lartësuar në një status hyjnor. Në pikpamjet e saj, njerëzit e zbulojnë fuqinë që zotërojnë përmes përdorimit të metodave të tilla si komunikimi me shpirtrat, meditimi dhe yoga. E këto besime të zvetnuara të Blavatskit formuan bazën e shoqërisë së saj teozofike. E kjo shoqëri teozofike luajti një rol të madh në shfaqjen e feve të lindjes së largët, në kulturën perëndimore, edhe në degenerimin e kësaj kulture. Lëvizja e epokës së re nisi prej një ish pjestare të kësaj shoqërie teozofike, Ellis Bailey. Bailey parashtroi vlerat kryesore të lëvizjes së re, që ajo kishte nisur në punimin e saj me dy vëllime: apostullimin e epokën e re. Sipas parimeve të parashtruara në këtë vepër, lëvizja e epokës së re i pranonte të gjitha mësimet besytnore të shoqërisë teozofike. Ajo përmban besimet e feve pagane si hinduizmi, budizmi, taoizmi dhe shamanizmi, si dhe plot mësime besytnore të cilësuara me fjalën shkencë. Në krye të listës qëndronin magjia, parashikimi i së ardhmes, spiritualizmi, profecia dhe misticizmi. Pas Bailey-t, mësimet e epokës së re gjetën më njëherë për krahjen edhe u kthyen në një përbërës të rëndësishëm të kulturës perëndimore. Sidoqoftë, ky mësim ishte një mashtrim, edhe përmbante pohime të papajtueshme me arsyen, logjikën edhe mendimin e shëndosh. Ai nxiste shumë praktika besytnore, si parashikimi i të ardhmes edhe magjia. Të gjitha këto i larguan njerëzit nga e vërteta, duke i bërë të jetonin në iluzione e ëndra të paralizueshme. Lëvizja e epokës së re në ditët e sotme. Kur dikush dëgjon për herë të parë emrin e lëvizjes së epokës së re, nuk mund të marrë me mend më njëherë se ç'besime të shtrembëruara paraqet kjo lëvizje dhe se synimi i vetëm i saj është që t'i largojë njerëzit nga feja e vërtetë, e shpallur nga Zoti. Por kur çështja analizohet me holësi, mund të shihet se kjo lëvizje ka ndikuar në një masë të madhe në shoqërinë perëndimore, edhe për më tepër, ajo përdor metoda të fshehta nga më të ndryshmet për t'i arritur këtij qëllimi. Epoka e re është një fe e kohëve moderne që mbështetet te besytnit. Lëvizja e epokës së re
përfshin zbatimin e feve të tila si hinduizm, budizmi e taoizmi, si dhe kulturën materialiste perëndimore. Mësime televizjes epoke e re mbështeten në një numër besytnish, edhe ato nuk bazohen në ndonjë zbulesë hyjnore, edhe mohojnë ekzistencën absolute të Zotit. Kjo lëvizje nuk ka shkrime të shenjta. Nuk ka seli qendrore apo antarësi. Kjo e bën ato një lëvizje të shturur, çka do të përbënte në thelb një lëvizje më vete. Në këtë fe, të mbështetur në besytni, gjithkush mund të heqë ose të shtojë çfarëdo besimi sipas dëshirës së tij. Për shkak të gjithë këtyre veçorive, ata njerëz që duan ta paraqesin veten si kundërshtar të shoqërisë së tyre, gjejnë stre televizja epoka e re. Në vitet e fundit, qarqet me pikpamje ateiste dhe materialiste e kanë rritur gjithnjë e mëtej propagandën në mbështetje të kulturës së lëvizjes epoka e re. Ata përdorin gjërësisht mjetet e komunikimit masiv për këtë qëllim. Qëllimi i tyre është të ndalojnë vrullin gjithnjë e më të madh në kthimin drejt feve të shpallura hyjnore, veçanërisht të fesë islame, në shoqëritë perëndimore për të futur në vend të tyre fetë besytnore. Megjithatë këto qarqe nuk i paraqesin drejt për drejt këto besime si mësime që mbështeten te besytnia. Arsyeja për këtë është se sikur të shpreheshin hapur, nuk do të siguronin dot pasues. Prandaj ata kërkojnë të imponojnë mësimet e tyre duke përdorur gjërësisht reklama të trilluara e mesazhe të fshehura. Gjithashtu edhe figura të njohura në shoqëri kanë një rol të rëndësishëm në këtë propagandë. Lëvizja epoka e re aktualisht paraqitet në mënyra nga më të ndryshmet në botën perëndimore. Figurat njohura si Bernardo Bertolucci, Richard Gere, Sting, Tina Turner dhe Uma Thurman shfrytëzojnë çdo çast për të shprehur në ndikimin e lëvizjes epoka e re interesin e tyre në besimet edhe në misticizmin e lindjes së largët. Metodat e përdorura për të ndikuar të shoqëria tregojnë qartë se këto grupe bëjnë një propagandë të vetëdijshme në përhapjen e këtyre besimeve të kota. Zoti në vargjet e Kuranit na tregon se shoqëri me mentalitet pagan kanë ekzistuar në të gjithë periudhat e historisë. Gjendja e këtyre njerëzve që i lejojnë vetes të merren me këto mësime të lëvizjes epoka e re nuk ndryshon nga ajo e të gjithë paganëve të së kaluarës. Ata janë gjithashtu të paaftë të mendojnë në mënyrë të kthjellët për shkak të kotësive të besytnive pagane, edhe nuk janë të vetëdijshëm për çoroditjen ku kanë rënë. Sidoqoftë, nëse ato do t'i vinin në diskutim këto besytni, do të arrinin ta kuptonin gjendjen e paarsyeshme në cilën ndodhen në kërkimin e rrugës së drejtë. Në një varg nga Kurani shpallet: gjithçka në qiej e në tokë i përket veç Allahut. Edhe ata që adhurojnë të tjerë hyjnive të shtij nuk ndjekin me të vërtet ata që adhurojnë, por veç hamendësojnë. Shembuj të besimeve të kota, të lëvizjes epoka e re. Besimet e lëvizjes epoka e re, të cilat qarqet materialiste dhe ateiste mundohen t'i mbajnë gjallë me metodat të ndryshme propagandistike, synojnë t'i largojnë njerëzit nga besimi në Zot. I shtyjnë të braktisin virtytet që mbartin vlerat morale të besimit në të, edhe t'u kthehen besytnive në vend të zbulesës hyjnore. Praktikat të tila si yoga, meditimi, kurat natyrore dhe terapit me bioenergji zën një vend domethënës në besime televizjes epoka e re. Astrologia,
Falli me letra, parashikimi i fatit edhe spiritualizmi përbëjnë gjithashtu një pjesë të rëndësishme të kësaj kulture. Ide të tjera që përmbajnë besime televizjes epoka e re, janë rimishërimi, reiki, feng shui, projektimi ujor, besimi se kristalet kanë një ndikim të fuqishëm mbi njerëzit, magjia e zezë dhe e bardhë, profetësia, mendimi se shpirtrat e këqij mund të mbahen larg me hajmali, ndjellja e djajve, telepatit edhe telekineza. Për shkak të propagandës së dendur të disa qarqeve, këto fjalë në kohët e sotme mund të hasen gjithnjë dhe më shpesh. Magjia. Magjia dhe magjistarët njiheshin që në kohët e lashta. Nga Egjipti i lashtë, Greqia e lashtë, Roma, Mesopotamia, edhe Lindja e largët, magjia është përhapur në mbar botën. Në kohën e sotme, ajo zë një vend të rëndësishëm në lëvizjen epoka e re. Rritet magjike të besimeve të Lindjes e largët, edhe bestytnit që bazoheshin te magjia, të tilla si shamanizmi, janë vënë në rendin e ditës nga kjo lëvizje. Në ditët e sotme, edhe njerëz të arsimuar e të ngritur në karrierë, që në dukje janë të arsyeshëm, kërkojnë të shmangin problemet e tyre me anë të magjisë. Në shoqëri, magjia është përherë në rendin e ditës edhe tashmë konsiderohet si një pjesë normale e jetës. Në vargjet e Kuranit, kur përshkruhet se si profeti Musa u takua me magjistarët, thuhet se ata që praktikojnë magjinë janë të dështuar. Por magjistarët nuk do të dalin të fituar. Magjistarët nuk do të dalin kurse si të fituar, sa do aftësi që mund të arrijnë. Me fjalë të tjera, ata që e shohin magjinë si mjet shpëtimi, mirëqenie apo suksesi, gabohen rënd. Nëse nuk është vullneti i Zotit, është e pamundur për një qenie njerëzore që t'i shkaktoj dëm ose dobi një qenie e tjetër. Zoti na e zbulon këtë në një varg nga Kurani. Edhe njerëzit me anë të magjisë mësuan atë që shkaktonte ndarjen e burrit nga bashkëshortja e tij. Por ata nuk mund të dëmtonin askënd, përveç se me dëshirën edhe lejen e Allahut. Parashikimi i fatit, spiritualizmi, profecia. Astrologjia është e përhapur marrëzisht në Evropë, edhe në Shtetet e Bashkuara. Në Amerikë, 75 milion njerëz e fillojnë ditën me leximin e yjeve apo të horoskopit. Veç kësaj, libra mbi astrologjinë janë përkthyer në gjuhë të ndryshme, edhe janë shitur në rreth 70 milion kopje. Gjithashtu, ka miliona faqe në internet që flasin për astrologjinë. Pjesë e mirë e tyre vizitohen nga 120 milion njerëz në vit.
beshtytni të tilla po ndikojnë çdo ditë më tepër tek njerëzit. Ide të tilla beshtytnore si mësimi mashtrues i të ardhmes përmes parashikimit të fatit, letrave edhe kontaktimit me shpirtrat, përbën një pjesë të rëndësishme të kulturës epoka e re. Në të vërtet njerëzit e quajtur guru, prej atyre që janë të përfshirë në lëvizje të tilla të shturura, në përgjithësi përpiqen t'i mashtrojnë njerëzit, duke i bërë të besojnë se gjoja ata kanë lidhje me shpirtrat, zotërojnë aftësi telepatike edhe mund të parashikojnë të ardhmen me anë të letrave tarot. Por e vërteta është se parashikimi i fatit, ose pretendimi në aftësin për të parashikuar të ardhmen, është një ves ndaluar nga Zoti, sikur se pohohet në Kur'an. O ju që keni besuar, pijet alkolike dhe bigjozi, altarët ku flijohen kurban për idhuj, edhe hedhje e shortit, apo kërkimi i fatit me shigjeta, janë pun të djallit. Da i hiqni dorë prej tyre, që të mund të dilni të fituar. Për të tërhequr vëmendjen, ose për të fituar emën, shumë njerëz të përfshirë në lëvizje të tilla si epoka e re, fshihen pas gënjeshtrës se zotërojnë telepatin edhe mund të parashohin të ardhme. Kështu ata shpresojnë t'i mashtrojnë njerëzit, të fitojnë respektin edhe vëmendjen e tyre, edhe të sigurojnë përfitime materiale. Në të vërtet, është plotësisht e pamundur që njerëzit, jashtë vullnetit të Zotit, t'ja dalin të parashikojnë të ardhmen thjesht duke parë mbi copa letre, gur apo sfera kristali. E ardhmja është një fshet që njihet vetëm nga Zoti. Ky fakt i sigurt edhe i qartë na zbulohet në Kur'an. Askush në qiej e në tokë nuk e njeh të padukshmen, përveç Allahut. Në vargje të tjera të Kur'anit, Zoti shpall: Ai është i gjithdituri, i të fshehtës. Edhe askujt nuk ja zbulon të fshehtën e tij, përveç se ndonjë të dërguari që ai e ka zgjedhur, dhe vë pastaj ruajtës para dhe pas ti. Si shpallet në këto vargje nga Kurani, Allahu u azbulon të fshehtën e vetë shërptorve të ti, prej cilve a i është i knaqur. Sa do që njerëzit të përpiqen, të studiojnë apo të kërkojnë në kontakt me shpirtrat, ata nuk do t'i zbulojnë kur të vërtetat e fshehura. Reiki. Në kohët e sotme po bëhen përpjekje për t'i kthyer besimet e lëvizjes epoka e re në një prirje të modë. Po përdoren një propagandë joshse, duke shfrytzuar veçanërisht individ të njohur në sytë e publikut, me qëllim të përhapjes së gjerë të këtyre praktikave të mbrapshta. Në programe televizive, gazeta dhe revista reklamohen mësime besytnore që nuk i vlejnë as pak njeriut. Edhe shumë njerëz mashtrohen e fillojnë t'i zbatojnë ato mësime, pa qenë as pak të vetëdijshëm për thelbin e asaj që bëjnë. Reiki, si një shfaqje e njohur publikisht kohët e fundit, është një rast tipik i mashtrimeve të tilla. Njerëz që dëshirojnë të tërheqin vëmendjen edhe të duken të veçantë, të ndryshëm prej turmës, janë të ndikuar nga propaganda e këtij mësimi që mbështetet te besytnitë. E vërteta është se reiki, si kurse besimet të tjera të lindjes e largët, është një mashtrim i madhë.
Shoqëritë e lindjes së largët, që në përgjithësi zotërojnë besime pagane, besojnë se Reiki është njëra prej disa formave të energjisë në gjithësi, edhe e cilësojnë atë si jetë universale edhe energji jetësore. Disa njerëz pohojnë se zotërojnë energji Reiki, edhe se janë të aftë ta transferojnë atë edhe ta ndajnë vitalitetin e saj me të tjerët. Njerëzit që mendojnë se duke përdorur lëvizje të veçanta duarsh, simbole të ndryshme, qirinje dhe temjan, mund t'u japin shëndet edhe jetë të tjerëve, në të vërtet gabohen. Këto pretendime, të cilat asnjë njeri i arsyeshëm nuk mund t'i marrë seriozisht, janë të gjitha gënjeshtra dhe kotësi. Sepse asnjë qenie njerëzore nuk mund t'i dhuroj shëndet edhe jetë dikujt tjetër, pa vullnetin e Zotit. Është Allahu, ai që dhuron një shëndet të mirë. Kur ai dëshiron me vullnetin e tij, largon sëmundjen. E nëse ai nuk e dëshiron këtë, për të gjithë mjekët e botës, me pajisjet më të përparuara teknologjike, me barnat më të fundit, apo me ndërthurjet e të gjithë besutnive të lindjes së largët, është e pamundur për ne që t'ia kthejmë dikujt shëndetin edhe jetën. Lutja e sinqertë e profetit Ibrahim është përshkruar në Kur'an. Kur unë jam i smur, është ai që më shëron. Prandaj bestytni të tilla si Reiki nuk janë tjetër veç se mashtrim. Zoti është ndihmësi dhe mbrojtësi i vetëm i njerëzit. Asnjë fuqi tjetër përveç asaj të Zotit nuk mund ta dëmtojë apo t'i sjellë dobi njerëzit. Gurët edhe mineralit. Lista e praktikave bestytnore televizjes epoka e re nuk ka mbarim. Një ndër të shumtat është mendimi se gurët edhe mineralet zotrojnë fuqi të ndryshme. Ndjekësit e këtyre besutnive mendojnë se kristali i kuarcit ka ndikime të veçanta në terapi dhe magji. Ata mendojnë se hematiti u jep njerëzve fuqi për të marrë vendime, se diamanti pastron trupin edhe shmang forcat negative, se ametisti forcon zemrën edhe se kalcedoni rrit besimin në vetvete. Ata u përshkruajnë fuqitë të ngjashme qesharake, shumë gurve dhe mineraleve të tjera. E vërteta është se këto besime janë të pakuptimta dhe krejtësisht të kota. Është plotësisht jashtë çdo arsye që ndonjë gurë sen tjetër t'i jap atij fuqi apo t'i shmang pasojat negative. Sado që të përpiqet njeri, edhe çfarëdo lloj mënyre që të përdor, asgjë nuk mund ta mbrojë nga diçka që mund t'i ndodhë përveç se me dëshirën e Zotit. Mbrojtësi i vetëm i njeriu është Allahu, i gjithëmëshirshmi. Kjo shpallet kështu në Kur'an.
Thuaj, kush ju shpëton prej errësirës së tokës edhe të detit, kur ju i drejtoheni atij me lutje në përulje në fshehtësi duke thënë: Si kur të na shpëton të aji, nga kjo fatkeqësi, ne do të ishim me të vërtet mirë njohës. Thuaj, Allahu ju shpëton prej saj edhe prej gjithë fatkeqësive të tjera, por ju përsëri adhuroni të tjerë në vënd të ti. Feng Shui. Një tjetër praktik bestytnore e njohur botërisht në fenë epoka e re, edhe që së fundi po përmendet gjithnjë dhe më tepër, është Feng Shui. Fjalët Feng edhe Shui në gjuhën kineze kanë përkatësisht kuptimet, erë edhe ujë. Feng Shui e ka zënë fillën në Kinë qindra vite më parë edhe po bëhet gjithnjë dhe më e njohur në perëndim, edhe përdoret me besimin se sjell përmirësim të mirëqenies në shtëpi edhe në vendin e punës. Feng Shui na mëson gjoja se si ti përdorim në një drejtim pozitiv elementet të hapsirës ku jetojmë, me fjalë të tjera, në mjedisin që na rrethon. Dhe njerëzit që jepen pas kësaj besytnie, përfshihen në praktika të papërfituarshme. Shumë njerëz gatuajnë ushqim ose organizojnë takime sipas parimeve Feng Shui, duke vepruar kështu, edhe kur presin miqt në shtëpi. Sot një numër i madh njerëzish e vendosin duke u mbështetur në bestytni si këto, se pranë kujt do të ulen, se në cilën karrike, në cilën vend do të gjendet, që të jenë përballë derës në një takim të caktuar. Ka qindra rregulla absurde, edhe ata që besojnë në Feng Shui u duhet i respektojnë. Feng Shui nuk është gjë tjetër veç se një besim i mbrapsht, që po u imponohet njerëzve me anë të propagandës në programe televizive, gazetave e revistave si një kërkesë e kulturës bashkohore. Lëvizjet të tilla që e largojnë njeriu nga besimi në Zot dhe që kërkojnë ta zëvendësojnë me besytni moralin e nxjerr prej feve të shpallura prej tij, nuk i shërbejnë askujt, as në këtë jetë, edhe as në jetën tjetër. Besimtarët kanë përgjegjësi që t'i edukojnë njerëzit që nuk kanë njohuri për fenë e vërtetë dhe sidomos ata që kanë rënë në kurthin e këtyre lëvizjeve të errta, për shkak të mjeteve të shumta të indoktrinimit, t'u tregojnë atyre se sa të kota e të pathemelta janë në të vërtetë këto besime të shtrembra. Burimi i vërtet i paqes, besimi në Zot. Yoga, meditimi, reiki, feng shui, taoizmi, parashikimi i fatit, horoskopi, profecia. Bestytni, emrat e cilëve i dëgjoj mjaft shpesh në kohët e sotme. Jemi njohur me besimet e mbrapshta edhe zanafillën e tyre, lëvizjen e epoka e re. Një prej arsyeve kryesore se pse shumë njerëz i jepen pas besimeve të tilla është që të mund të çlirohen nga trazimet, shqetësimet edhe stresi në jetën e tyre të përditshme
edhe të gjejnë paqe e siguri. Në të vërtet, në reklamat për praktikat e tila bestytnore, përdoren gjërësisht koncepte si paqe e brëndshme, ekuilibër shpirtëror, qetësi e brëndshme. Me gjithatë, realiteti tregon se këto besime, që mbështeten të bestytnit, nuk mund të sjellin paqe të brëndshme e harmoni shpirtërore. Përkundrazi, besimet e lindjes së largët i bëjnë njerëzit që kërkojnë ndihmë prej idhujve, prej druri e guri, edhe ata që besojnë se mund të gjejnë përgjigje për shqetësimet e tyre në ritualet e magjisë edhe të bestytnive, që të humbasin aftësitë e tyre për të vepruar në mënyrë të arsyeshme edhe të logjikshme. Është krejtë e qartë se e vetmja rrugë që njerëzit të gjejnë paqen edhe lumturinë e vërtet në tokë, edhe të çlirohen nga të gjitha format e liksisë, të mizorisë, e të pesimizmit, e të hidhërimit, janë në nështrimin ndaj vullnetit të Zotit, krijuesit ton, dhe të jetuarit në mënyrën që na ka urdhëruar ai. Zoti na e zbulon këto në vargjet e tij të shenjta nga Kurani. Kushdo që ndjek udhëzimin tim, nuk do të humbas, as nuk do të bjerë në mjerim e skamje. Por kushdo që i kthen shpinën mesazhit tim, pa dyshim që do të ketë një jetë të vështirë, edhe ne do të ringjallim të verbër në ditën e gjykimit. Njerëzit duhet të dinë se lumturia e vërtet në jetën e kësaj bote, edhe në jetën e mëshuar, është e mundur e vetëm me anë të besimit të sinqertë të Zotit. Ai na e zbulon këtë të vërtet në një tjetër varg nga Kurani. Allahu është i vërteti, edhe gjithçka që ata adhurojnë në vend të tij është e kotë.